Europeo që 35 gjokatori... Kam një list me 35 lojtar, por për këto dy ndeshje kam bërë këtë zgjedhje duke marrë futbolistët që kanë qënë më parë dhe që e njohin njëri tjetrin. Për momentin do të bazohemi tek ta lojtar. Objektivin e dim të gjithë. Kualifikimin për në Euro 2020 janë 5 skuadra, por vetëm 2 do të kualifikohen. Kush vjen këtu duhet jeti bindur për arritje në objektivit dhe në fund do të bëjmë bilancet. Puna që bëm javën e kaluar ishte për të mbajtur futbolistët në form. Falenderoj Partizanin për 4 lojtarët që vurin në dispozicion. Pastaj vëzhgova dhe lojtarët e under 21, që sa po u këthyen. Por stërvitja e parë e vërtet është sot. Skuadra ka nevoj për ekuilibër, kemi disa mangësi, por duhet edhe bashkëpunim. E pertanto andremo avanti con questi per adesso.